Zoti ta bekojë atë, familjen e tij, shërbesën që ai ka në kishë, sepse që të gjithë kanë janë thirrur për një shërbesë në kishë, vëllezër, aleluja, ashtu siç thotë Zoti, jeni gjymtyrë të njëri tjetrit dhe çdo gjymtyrë ka diçka për të sjellë në trup dhe ne të gjithë, vëllezër, aleluja, Zoti na ka zgjedhur si gjymtyrë të njëri tjetrit për t'i shërbyer njëri tjetrit. Prandaj them shërbesën që ka. E falenderoj Perëndinë, Zoti ta bekojë kishën dhe ne i dërgojmë të gjithë vëllezërve aty dashurinë tonë. Lavdi emrit të shenjtë. Me leje të Zotit do të vazhdoj, vëllezër, aleluja, të lexoj diçka nga fjala e Perëndisë, jemi në letra drejtuar Romakëve, kapitulli 8 nga fillimi. Romakëve, kapitulli 8. Shikoni me vëmendje, vëllezër, se çfarë do të na japë Zoti. Tani pra nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus, që nuk ecin sipas mishit, por sipas frymës. Sepse ligji i frymës i jetës në Jezus Krishtin më çliroi nga ligji i mëkatit dhe i vdekjes. Sepse atë që ishte e pamundur për ligjin, sepse ishte pa forcë për shkak të mishit, Perëndia duke dërguar Birin e vet në shëmbëllim mishi mëkatar dhe për mëkat e dënoi mëkatin në mish, që të përmbushet drejtësia e ligjit në ne që nuk ecim sipas mishit, por sipas frymës. Amin. Apostulli Pal, vëllezër, ju dërgon letër vëllezërve dhe ju thotë, vëllezër, nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus. E falenderojmë Perëndinë. Por fjala e Perëndisë nuk mbaron këtu. Sepse shpeshherë të krishterët, vëllezër, mendojnë që tani që kam pranuar Jezus Krishtin, nuk ka më asnjë dënim për mua, ne jemi të shpëtuar tani, kemi pranuar Krishtin dhe kjo gjë, motra dhe vëllezër, rrezikon shumë jetën e krishterë. Pse, motra dhe vëllezër, rrezikon shumë jetën e krishterë? Nuk ka dënim për ata që janë në Krishtin Jezus, që nuk ecin sipas mishit, por sipas frymës. Për këta, vëllezër, nuk ka dënim. Ata që ecin sipas frymës së Perëndisë. Sepse, vëllezër, njeriu asnjë gjë, thotë, nuk mund të bëjë pa Zotin. Dhe Zoti na dha frymën e shenjtë të gjithëve që gjithsecili që është penduar dhe ka pranuar Jezus Krishtin si Zot në jetën e tij, shikoni me vëmendje, vëllezër, Zoti nuk ka për të na braktisur, por na dha të gjithëve mundësinë, fuqinë që ne të quhemi bij të Perëndisë. Ky është qëllimi, motra dhe vëllezër, i thirrjes tonë. Të mos shpërndahemi, vëllezër, aleluja. Qëllimi i Perëndisë është. Që ne të gjithë të quhemi bij të Perëndisë. Si mundet motra dhe vëllezër të jetë një bir i Perëndisë ku do ta shikojë veten e vet si bir i Perëndisë, veçse në një shembull që Perëndia na dërgoi. Dhe ky shembull është Jezus Krishti. Dhe të gjithë ata që i thirri Zoti motra dhe vëllezër, Ju dha fuqi që të ecin në këto hapa motra dhe vëllezër në këtë rrugë që hapi Jezus Krishti. Dhe ne i njëjti qëllim është si atëherë dhe tani, dhe kushdo që do të vijë dhe do të pranojë Jezus Krishtin, kjo është rruga motra dhe vëllezër, aleluja. Unë jam rruga tha Jezus Krishti. Nuk ka rrugë tjetër vëllezër aleluja. Vetëm në Jezus Krishtin ne do të gjejmë rrugën për të marrë këtë emër, për ta mbajtur këtë emër fort motra dhe vëllezër si bij të Perëndisë dhe të qëndrojmë deri në ditën që Zoti motra dhe vëllezër do të na marrë të gjithëve dhe do të na ngjitë në lavdi motra dhe vëllezër. Ashtu siç pamë në Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja, rrugën që Ai bëri në ne, dhe në fund fare, motra dhe vëllezër, Zoti e mori dhe e ngjiti lart në qiell, kështu edhe të gjithë ata që janë thirrur, motra dhe vëllezër, nga Perëndia, që Zoti ju dha Frymën e Shenjtë, forcë domethënë, që të ecin në këtë rrugë, Dhe Zoti përsëri me këtë mënyrë, motra dhe vëllezër, do të vijë të na marrë të gjithëve, të vdekurit që vdiqën në Krisht do të ringjallen, motra dhe vëllezër, ne që kemi mbetur gjallë do të shndërrohemi. Sa hap e mbyll sytë, në borinë e kryeëngjëllit, motra dhe vëllezër, sepse thotë do të bjerë boria, do të ngrihen motra dhe vëllezër të vdekurit në Krisht, ne që kemi mbetur gjallë në atë kohë, do të rrëmbehemi bashkë me ta dhe do të shohim lavdinë e Zotit në qiell. Ky është qëllimi, motra dhe vëllezër, aleluja, që Perëndia na bëri këtë ftesë të gjithëve dhe thotë në fjalën e Perëndisë, na fton motra dhe vëllezër, aleluja, të gjithëve, që ne të shohim Lavdinë e Zotit. Dhe këtu na jep kurajo motra dhe vëllezër dhe thotë ata që ecin jo sipas mishit, por sipas frymës, që do të thotë jemi nën udhëheqjen e frymës të Perëndisë, vëllezër, aleluja, e falënderojmë Perëndinë. Ka vdekur në mish, thotë motra dhe vëllezër i krishteri, dhe ecën në frymën e Perëndisë. Fryma e Perëndisë na udhëheq dhe na drejton, lutet për ne, thotë motra dhe vëllezër në vargjet më poshtë, me ngashërim, për gjërat që ne i kemi të domosdoshme për të marrë lavdinë që është në qiell. Sepse, thotë, atë që ishte e pamundur për ligjin, ligjin që ne kishim, mos vraj, mos bëj këtë, mos bëj atë, ruju nga kjo, ishte e pamundur, thotë, motra dhe vëllezër, që ne të na transformonte, që në ne të bënte një krijesë të re, motra dhe vëllezër, frymërore, ishte e pamundur për shkak të mishit që ishim, motra dhe vëllezër, thotë, sepse ishte pa forcë për shkak të mishit, Perëndia, duke dërguar Birin e vet në shëmbëllim mishi mëkatar, dhe për mëkat e dënoi mëkatin në mish. Çfarë bëri Perëndia, vëllezër? Që njeriu të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme, duhej të hiqej mëkati nga njeriu. Dhe Zoti dërgoi, thotë motra dhe vëllezër, Birin e vetëmlindur Jezus Krishtin në shëmbëllim mishi mëkatar, si ne domethënë, dhe kryqëzoi mëkatin tonë në mish. Çfarë bëri? Hoqi mëkatin tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, që ne të trashëgojmë jetën e përjetshme. Në mëkat njeriu nuk mund, motra dhe vëllezër, të trashëgojë jetën e përjetshme. U bë ky flijim që ne të jemi të pastër vëllezër aleluja nga mëkati. Dhe na dha Frymën e Shenjtë ta ruajmë veten tani që kemi pranuar Krishtin të pastër nga mëkati, të shenjtë motra dhe vëllezër ditë për ditë shenjtërohemi nëse biem gjaku i Krishtit na pastron nga çdo mëkat motra dhe vëllezër aleluja dhe ruan shenjtërinë tonë ditë për ditë deri në orën që Zoti do të vijë dhe do të marrë kishën. Ky është vullneti i Perëndisë vëllezër aleluja. Është e ngushtë rruga, thotë Zoti, vëllezër, aleluja, por të çon në jetë të përjetshme. Ky është qëllimi i thirrjes të Perëndisë për ne, që ne të jemi trashëgimtarë të jetës së përjetshme, të mbretërisë së Perëndisë. Ky është qëllimi, motra dhe vëllezër, aleluja. Që të përmbushej drejtësia e ligjit, ligji tregonte mëkatin motra dhe vëllezër dhe u përmbush ligji në Jezus Krishti, u përmbush gjithçka, nuk erdha tha Jezus Krishti të çfuqizojë ligjin, por ta përmbush ligjin në jetën e vet, në këtë flijim motra dhe vëllezër. Që të përmbushet drejtësia e ligjit, që nuk ecim sipas mishit, por sipas frymës. Nuk ecim më sipas mishit, thotë, por sipas frymës tani. Nuk ekziston, thotë në ne, motra dhe vëllezër, aleluja, mishi. Mishi nuk mund të trashëgojë jetën e përjetshme. Ne e dimë, tha Nikodemi, që ti je një njeri i ardhur nga Perëndia, sepse gjërat që bën ti nuk mund, motra dhe vëllezër, t'i bëjë askush nëse Perëndia nuk është në të. Dhe Jezus Krishti i thotë, i jep një mësim të madh. Nëse një njeri nuk ka rilindur, nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndisë. Ky është qëllimi, motra dhe vëllezër, i këtij flijimi dhe i ardhjes të Jezus Krishtit, që njeriu nëpërmjet Jezus Krishtit, nëpërmjet këtij flijimi, të ketë mundësi të bëhet një krijesë tjetër. Dhe Zoti në kryq, motra dhe vëllezër, përmbushi gjithçka, ai që beson në të, thotë, nuk humbet, motra dhe vëllezër, por ka jetë të përjetshme. Ka jetë do jo do të ketë ka jetë të përjetshme sepse besuam në këtë flijim që bëri Perëndia. Ja qengji që heq mëkatin e botës, tha Gjoni. Dhe tregoi Jezus Krishtin motra dhe vëllezër. Dhe duke e pranuar Jezus Krishtin si qengji që erdhi motra dhe vëllezër dhe u flijua për mëkatin tim, zuri vendin tim, Në këtë moment, motra dhe vëllezër, nëse unë vërtet pendohem, mëkati im është hequr, është ngjitur në kryq dhe unë tani që kam pranuar Jezus Krishtin, duke u penduar, motra dhe vëllezër, pagëzoj veten në ujë dhe dal nga uji një krijesë tjetër, një krijesë e re. Një krijesë që do të ecë tani me frymën e Perëndisë, Zoti thotë do t'ju pagëzoj me frymë të shenjtë, domethënë do t'ju japë fuqi për të bërë, për të ecur në këtë rrugë, motra dhe vëllezër. Vetë nuk mundet, por Zoti dërgoi gjithçka të mundur për ne, motra dhe vëllezër, aleluja. E falënderojmë Perëndinë. Të shohim me vëmendje, ky është qëllimi i Perëndisë, që ne Të heqë mëkatin nga ne, të na shenjtërojë në këto ditë, motra dhe vëllezër, deri në ditën e rrëmbimit të Kishës, deri në ditën që Zoti të vijë të marrë të vetët. Sepse ata që rrojnë sipas mishit, e çojnë mendjen në gjërat e mishit. Ky është ndryshimi, motra dhe vëllezër, i të krishterit të rilindur. Me njerëzit mishorë, motra dhe vëllezër, aleluja. I krishteri, motra dhe vëllezër, që ka rilindur, nuk e ka mendjen, thotë, në gjërat e mishit, në dëshirat mishore, ka vdekur për gjërat e tij, motra dhe vëllezër, dhe jeton në frymë për të bërë vullnetin e Perëndisë sipas fjalës të Perëndisë. Ky, ky është një krijim i ri, një krijesë e re që Perëndia, motra dhe vëllezër, këtë njeri frymëror që është brenda nesh, t'i japë jetë të përjetshme, të jetojë në përjetësi, motra dhe vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Ekzistojnë dy motra dhe vëllezër, aleluja, në në ne. Është një njeri mishor, është dhe një krijesë e re frymërore që bëhet kur ne pendohemi. Dhe është në dorën tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, të përpiqemi të sigurohemi që këtë njeri, këtë krijesë të re frymërore ta çojmë në përjetësi. Ku do ta shpiem veten tonë, motra dhe vëllezër, aleluja? Do ta shpiem të jetojmë përjetësisht në prani të Perëndisë? Apo do të kënaqemi me gjërat tokësore këtu, motra dhe vëllezër, dhe për të tjerat nuk e dimë? Ne dimë shumë gjëra, vëllezër, aleluja, sepse Fryma e Shenjtë na zbulon Fjalën e Perëndisë. Prandaj ne dimë, motra dhe vëllezër, aleluja. Do t'ju lexoj dhe diçka pak më poshtë për ta kuptuar. Në vargun 24 këtu ku lexuam, vëllezër, më ndiqni me vëmendje, se flet pikërisht për këtë njeri frymëror. Sepse me shpresë ne shpëtuam. Por shpresa që duket nuk është shpresë. Sepse atë që dikush e sheh, si mundet ta shpresojë? Por në qoftë se ne shpresojmë atë që s'e shohim, Atë gjë e presim me durim. Edhe një. Ne me shpresë në Zot shpëtuam. Shpresuam në Zot dhe morëm shpëtimin, motra dhe vëllezër. Dhe thotë, kujdes thotë, jo për gjërat që shihen ne morëm shpëtimin, por për gjërat që nuk shihen. Për gjëra që s'i ka parë motra dhe vëllezër, aleluja, askush. Dhe thotë, shpresa që duket nuk është shpresë, ne nuk shpresojmë në gjërat e dukshme. Sepse atë që dikush e sheh, si mundet ta shpresojë, por në qoftë se ne shpresojmë atë që s'e shohim. Cila është shpresa e të krishterit? Shpresojmë atë që nuk duket, motra dhe vëllezër, aleluja. Fjala e Perëndisë na thotë, do të vij t'ju marr që aty ku jam unë të jeni edhe ju. Kjo është shpresa jonë, motra dhe vëllezër, që Zoti që erdhi bëri këtë flijim për ne, do vijë të na marrë dhe ne do të jetojmë përjetësisht në prani të Perëndisë. Kjo është shpresë që ne nuk e kemi parë, motra dhe vëllezër, por çfarë? Me durim e presim që të vijë. Kjo është thirrja që Zoti na ka bërë, vëllezër, dhe na thotë, kujdes bijtë e mi, unë e munda botën. Është e vështirë rruga, por jo e pamundur, motra dhe vëllezër, me Zotin është e mundur që ne të ecim në këtë rrugë. Nuk na vë Zoti një rëndesë që ne nuk mund ta mbajmë, por Zoti na jep një rëndesë që ne të mund ta mbajmë, që ne të mund të shenjtërojmë veten, të shpresojmë në atë premtim që Perëndia na ka bërë të gjithëve. Për këtë jemi thirrur, vëllezër, e falënderoj Perëndinë. Nuk jemi thirrur të hamë e të pimë, motra dhe vëllezër, dhe nëse nuk kemi të hamë e të pimë dhe gjërat e kësaj bote, vëllezër, aleluja, Nuk ka Zot, jo motra dhe vëllezër. Ky është kurthi i të ligut. Zoti erdhi tregoi madhështinë e tij në jetën tonë në fillim, kur erdhi na u shfaq dhe tha të dua biri im, të dua bija ime. Ne mrekulloheshim kur dëgjonim zërin e Zotit. Zoti na merrte na tregonte qiellin, na hapte sytë të shihnim motra dhe vëllezër gjëra të mëdha të Perëndisë. Përse erdhi Zoti motra dhe vëllezër, mos ishte fantazia jonë? Jo vëllezër, aleluja, po ishte fuqia e Perëndisë, dashuria e Perëndisë për çdo njërin prej ne, që erdhi të na japë mundësinë motra dhe vëllezër, të shohim dhe të kuptojmë dhe t'i qëndrojmë besnik kësaj thirrjeje të Perëndisë, sepse unë, thotë Zoti, asnjëherë nuk do t'ju braktis. Asnjëherë nuk ka për të të braktisur Zoti në çdo situatë që ti të jesh, vëllai im. Ai është besnik, thotë motra dhe vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Dhe kjo është arsyeja që Zoti erdhi na u shfaq të gjithëve. Që ne e kemi parë dhe jemi dëshmitarë, motra dhe vëllezër. Që ne të besojmë në momente të vështira, t'i themi motra dhe vëllezër, aleluja, çdo pengese, shporru nga mua, sepse Zoti im është i gjallë, Ati im është i gjallë, erdhi m'u shfaq, erdhi më foli. Dhe unë e pashë, dhe unë adhuroj, motra dhe vëllezër, sepse jeta që Ai më ka thirrur është jeta e përjetshme, që unë do të jetoj përjetësisht me Të, motra dhe vëllezër, aleluja. Kush e ka të sigurtë, motra dhe vëllezër, jetën këtu që të hamë, të pimë e të dëfrejmë? Askush! Përgatitu, thotë Zoti, për atë orë që asnjë njeri nuk e di, motra dhe vëllezër, aleluja. E falënderojmë Perëndinë. Asnjë njeri nuk e di motra sepse fjala e Perëndisë na mëson dikush kishte shumë prodhime, shumë të ardhura motra dhe vëllezër dhe mendonte vetëm ç'do të bëj me këto që kam, me këto prodhime, me këtë pasuri, çfarë do të bëj? E zgjidha, do të prish ambarët, do të bëj ambarë të tjerë dhe të gjitha këto që kam do t'i vendos të sigurta Dhe do t'i them shpirtit tim, Ha, pi, dëfre, se ke ti dhe fëmijët dhe brezat për të ngrënë dhe për të pirë. O i mjerë, tha Zoti. O i marrë, tha Zoti. Të kujt do të jenë të gjitha këto që ti mendon për nesër, për jetën, motra dhe vëllezër, brez pas brezi, kur ty sot do vijnë të të marrin shpirtin? Çfarë është e rëndësishme, thotë fjala e Perëndisë në këtë rast, vëllezër? E rëndësishme është sot unë jam gati të takoj Perëndinë, jam në vendin që Zoti më ka vënë për të adhuruar Zotin, jam ajo gjymtyrë, motra dhe vëllezër, në trupin e Krishtit, që kur të vijë Zoti të marrë këtë trup, të jem dhe unë pjesë, motra dhe vëllezër, jam në vendin e duhur, Kjo është motra dhe vëllezër pyetja që do t'i bëj vetes çdo njeri, sepse ajo orë të mos të zërë në befasi vëllai im motra ime. Por të jesh gati që kur të vijë ajo orë së bashku me trupin, të gjithë bashkë në një frymë, në një mendje, të shkojmë dhe të takojmë Perëndinë. Kjo do të ndodhë vëllezër, e falënderojmë Perëndinë, sepse Perëndia është besnik në fjalën e vet. Lum ata njeri që e shpresojnë në një gjë të tillë, ata do ta shohin, motra dhe vëllezër. Ata që përpiqen për të qenë motra dhe vëllezër, aleluja, në atë ditë të gatshëm për të parë Zotin. E falënderojmë Perëndinë. I ligu do vijë, do t'ju ngacmojë, vëllezër, aleluja, do të krijojë gjëra nga më të ndryshmet, vetëm e vetëm që ti të Të fshish gjithçka që Zoti ka bërë, që ti të mos kujtosh asnjë gjë që Zoti ka bërë në jetën tënde, ato mrekulli, motra dhe vëllezër, aleluja, që po të shkruajmë të gjitha mrekullitë që Zoti ka bërë në jetën tonë, vërtet thotë këtu, motra dhe vëllezër, nuk do të kishte libra që t'i nxinte në tokë mrekullitë që ka bërë Zoti me secilin nga ne. Në çdo situatë, vëllezër, aleluja, kujtoni gjërat e mëdha të Perëndisë dhe largojeni të ligun. Edhe nëse kalon vështirë, për lavdi të Perëndisë të jetë motra dhe vëllezër, aleluja. Zoti është ai që e lejon. Zoti është ai që kujdeset për mua. Unë i kam dhënë jetën time Zotit dhe shikoni se nga nga ç'gropë do t'ju nxjerrë, nga ç'vend do t'ju nxjerrë Zoti motra dhe vëllezër, me sa mrekulli Zoti do t'ju nxjerrë që andej. Do të shihni fuqinë e Perëndisë, do shihni dorën e Zotit në jetën tuaj, por motra dhe vëllezër, aleluja, do të shohim lavdinë e Perëndisë që ka përgatitur Zoti për ne në qiell. Ky është vullneti i Perëndisë. Kjo është kisha e Perëndisë, vëllezër, që një trup, një mendje, një zemër, motra dhe vëllezër, një familje të gjithë së bashku adhurojnë Zotin, i këndojnë Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk kanë probleme, sa të duash kanë probleme, por gëzimi i tyre qëndron, do ta shohim Zotin, sepse Ai erdhi i pari, na zgjodhi ne për lavdinë e Perëndisë. Dhe përderisa Ai erdhi na zgjodhi, Ai do ta përfundojë dhe këtë rrugëtimin tonë, motra dhe vëllezër, e falënderojmë Zotin. Zoti ta bekojë këtë fjalë. Amin. Amin.